Jemi tani në rubrikën Opinion, me ne në studio është kolegu Artan Hoxha. Përshëndetje Artan, mirë se erdhe në studion e lajmeve. Përshëndetje. Përshëndetje, 1 ton kokainë kolumbiane u kap në Spanjë, mes 4 të arrestuarve 2 janë shqiptar, janë gjetur përveç kokainës edhe 1,5 milion euro, 1.550.000 për qenë më të saktë. Duket që shqiptarët tashmë janë të angazhuar në mënyrë serioze në këto rrjete të transportit kokainës nga Amerika e Jugut në drejtim të Europës. Çfarë dim ne për 2 persona të arrestuar me përgatitje ushtarake, thonë autoritetet spanjolle? Atëherë, ky është një nga rastet që provon pse mediat serioze të Vendit Bashkimit Evropian dhe po ashtu policitë e Vendit Bashkimit Evropian janë të shqetësuar gjatë viteve të fundit për kriminalitetin shqiptar. Pavarësisht të reagimeve që vinë nga Shqipëria, si nga Shqipëria zyrtare, ashtu dhe nga mediat këtu, shqiptarët dashur pa dashur nuk janë më të parëndësishëm në tregun e narkotikëve në Bashkimin Evropian. Sigurisht ne nuk kemi ende në strukturat e organizatave tipike mafioze, siç jemi mësuar, ti përkufizojmë Cosa Nostra, Ndragheta, Gomorra, pra mafie të tilla, por gjithsesi organizatat shqiptare janë tepër operative, kanë treguar aftësi të mëdha, fakti që ato janë shtrirë brenda një kohe kaq të shkurtër dhe kanë krijuar lidhje direkte në origjinë nga ku sigurohet kokaina, i cili është malli më fitimprurës për momentin në botën e krimit, dëshmon që sigurisht ato duhet marrë më seriozisht dhe duhet përqendruar një vëmendje më e madhe në lidhje me jo thjesht çfarë ndodh atje, por çfarë bëjnë këto grupe shqiptare që kanë këta aktivitete jashtë territorit, brenda territorit tyre. Pra, në pamje të parë ato duket sikur në Shqipëri vetëm sillin parat, por në fundit janë para që kanë ardhur në rrugë kriminale dhe para që investojmë në mënyrë të paligjshme dhe gjithandej krijojmë një problematik tjetër. Në lidhje me rastin konkret, do të theksoj që operacioni koduar me emrin Star ka qenë operacion në bashkëpunim të policia spanjolle. I shtrirë në kohë? Sigurisht, ka qenë shërbimi antidrog amerikan DEA dhe po ashtu policia kolumbiane. Nga informacioni paraprak që jepet, thuhet që aty janë përdorur teknika të posaçme të hetimit. Që do të thotë? Që besohet që janë përdorur dhe të infiltruar. Të infiltruar? Të infiltruar. Tani problemi është kush e ka infiltruar. Nëse ky ka qenë një burim i DEA-s amerikane, nëse ka qenë një infiltruar i policisë spanjolle, përveç teknikave të tjera të përgjimit ambiental, përgjime telefonike, kemi të bëjmë gjithashtu me një grup të strukturuar i cili ndërshmon lidhje në 2 kontinente. Pra, kishim është kapur personi i cili shërben si pi kontakti në Kolumbi dhe sigurisht ishte njeriu që ishte përgjegjës për grumbullimin e kokainës dhe për transportin e saj në drejtim të Spanjës. Pashtu janë kapur 2 shtetësi shqiptar, të cilët pashtu sipas të dhënave paraprakë që policia spanjolle thotë që këta janë drejtuesit e organizatës, ata janë përgjegjës për marrjen e ngarkesës, shpërndarjen e saj në territorin e Spanjës, të paktën deri tani jepet në territorin e Spanjës, nuk e dim nëse kjo sasi droge shpërndaj edhe më tej, por sasia vërtet është shumë e madhe, e konsiderueshme. Dhe po ashtu janë kapur dhe 2 shteta spanjoll, të cilët janë bashkëpunëtorë të shqiptarëve dhe thuhet që në hetim janë dhe grupe më të vegjël shpërndarësi, të cilët furnizoheshin pra nga kjo kokainë dhe merreshin me shpërndarjen e saj në nivelet në qytete të ndryshme të Spanjës. Ajo që bie në sy është fakti që dyshohet që ky grup kriminal kishte gjetur edhe një mënyrë se si mund të sigurote edhe të fitime dhe të pastrote edhe lekët. Bëhet fjalë për faktin që ata kishin krijuar kompani private të sigurimi në kryesisht në ishujt Baleare. Ishujt Baleare në fakt është shumë interesante, është nga zonat më të preferuara të turizmit në Spanjë. Kemi parasysh Spanja ka shumë turizëm, por ishujt Baleare janë zona më e preferuar në Spanjë. Është një arqipelag ishujsh me një sipërfaqe diku te 5000 km2, ka rreth 1.100.000 banor dhe qendra e tyre është Palma de Mallorca, pa aty përfshihet edhe Ibiza, besoj janë destinacione dhe ka shumë kompani turistike shqiptare që kanë paketa dhe ofrojnë paketa jo sot,
besoj që prej një dekade që qojnë në këtë zonë, pra duket që kjo është zona më e preferuar e turistëve, sidomos nga turistët që vinë nga Anglia dhe nga vendet nordike, nga Gjermania, pra janë nga pjesa më e pasur e Evropës. Vetëm këtu apo edhe në Shqipëri pastronin para? Në rastin konkret, sepse nuk kemi hetim në Shqipëri dhe nuk e di mende çfarë bëjnë ata në Shqipëri, cili është identiteti i tyre, po flas që ata kanë patur si zonë të tyre një nga zonat më të preferuara të Spanjës, ku është zona më e shtrenjtë për turizëm, dhe po ashtu zonën e Madridit, që është kryeqyteti i Spanjës, madje në sasinë në ato 790 pakot e kapura të kokainës, jo më kot ka qenë si për CR7, për që është simboli i Cristiano Ronaldo, sulmuesit kryesor të Realit Madridit dhe yllit të Realit Madridit. Të shohet që ky grup në Madrid këtë patur një qendër të vetë të madhe, madje edhe aty ku është kapur magazina, ku gjet sasi për një ton në drogë dhe sigurisht është shfrytzuar transporti ajror, kryesisht e kanë bërë në rruga, pra sigurisht në rruga ajror, me avion transporti, ato janë kryesisht transport madhësh. Pra, nuk është bërë me chartera të, domethënë, siç e konceptojmë ne, sepse thuhet avion vegjël të gjithë kujtojnë ato avionet e famshme. Sepse aty kontrollohet, por keni parasysh distanca shumë e madhe, sepse do të kalohet Oqeani Atlantik dhe është distancë shumë e madhe. Hym te kjo pjesa jonë, te pjesa e shqiptarëve. Në fakt janë dy emra që në momentin e parë nuk kujtojnë asgjë, edhe pse sasia është e madhe. Sasia e kokainës shumë e madhe dhe ju shkavur një sasi e madhe parash ka qenë një moment shkëmbimi apo janë dy operacione të ndryshme që kanë përfunduar në këtë sekuestrim? Sasia e parave pra 1,5 milion, 1,550,000 euro, që është sasia e konsiderueshme. Sipas informacionit që policia spanjolle është një si para e cila ishte grumbulluar për të dërguar po me fluturim dërgohet ajo në drejtim të Kolumbisë, ku paguhet droga. Kokaina. Kemi të bëjmë me kokainë të pastër dhe me sasin, pra nëse do të marrim parametrat që ne vlerësuam kokainën e kapur në Maminas, nga 1 ton që shkon në 3 tonë për zier mirë, pra fitimi është shumë herë më i madh. Ndërkohë keni parasysh që grupet edhe në rastin konkret dyshohet që droga tjetë nga klani i Gjirit në Kolumbi, që është klani më i fuqishëm në trendin Kolumbi aktualisht, mbasi ka rënë klani i Escobarit dhe i kartelit Kalit, por në këto momente dyshimet janë që kjo sasi droge, sepse ky si klan është fuqizuar shumë dhe aty shërbimet inteligjente amerikane që merren me luftën kundër drogës janë të përqendruara dhe po mundohen ta godasin në disa drejtime. Ky kartel ka krijuar, po mundohet të krijojë rrugë të reja jashtë rrugëve të zakonshme, një ndër të cilat ishte rasti që u kap në Maminas. Gjëja që e veçantë që i lidh të dy rastet, më duket më është origjina e shqiptarëve që janë përfshirë në këtë trafik droge, janë nga veriu i Shqipërisë. Në rastin e parë, pra të Maminas, e kishte shqiptar nga rezultuar nga Tropoja. Në rastin konkret kemi të bëjmë me shqiptar nga Tropoja dhe persona të dyshuar me origjinë nga Kosova, por që jeton në Shqipëri. Kurse në rastin konkret kemi të bëjmë me njëri nga ata, Dritan Gradica, është nga zona e Hasit. Informacioni, ndërkohë emri tjetër Julian Deblini, më tepër dyshohet që duhet të jetë një identitet deri tani, sepse nuk po e verifikojnë dot, mund të ketë ndryshuar diku një gërm dhe ajo të ketë bërë që të mos jetë identiteti real. Megjithatë, policia shqiptare menjëherë ka kërkuar informacion nga policia spanjolle, po mundohet që të rakordojë veprimet për të kuptuar që nëse grupi ka në strukturët e tij në Shqipëri, çfarë bëjnë në Shqipëri, ku janë qendrat e banimit të tyre, nëse ato kanë një aktivitet tjetër i cili mund t'i lidhi pra hetimet shqiptare me ato spanjolle. Vetëm këta janë të implikuar në këtë rrjet, vetëm këta dy shqiptar, po hetohet, ka dyshime që mund të jenë shqiptar të tjerë të implikuar apo jo? Në fakt, deri në momentin e tanishëm dhe momenti që është bërë operacioni, pra operacioni është bërë jo më larg se ditë, do të kemi parasysh që është hetuar për afro 1 vit, është marrë në vëzhgim grupi, pra derisa është dokumentuar e gjithë shtrirja, për nga origjina në Kolumbi, kush e grumbullonte, kush e niste, si e transportonin, kush e priste produktin në Spanjë
si e trafikonin ata dhe si ktheshin parat pasaj në vendin e origjinës. Pra kemi një cikël të mbyllur ndryshe nga historia e jonë, pra që jo më kot po e përmend historinë e Maminasit. Gjë që do të thotë kur ke struktura të organizuara mirë, ke dhe kapacitetet për të hetuar të gjithë rritin dhe për të shkuar aty deri në fund. Për të dy personat që janë kapur, deri tani policia spanjolle për këta këmbgul nuk ka dhënë emra të tjerë, por ka thënë që hetimet vazhdojnë, sepse ato kanë të dhëna edhe për mënyrën se si shpërndai kokaina. Mos harroni që 1 ton kokain, pa diskutim që aty janë jo 1-2, po janë me 10 grupe të vogla që furnizohen nga kjo kokain dhe që merren me shpërndarjen e saj kokaine, ende nuk kemi të dhëna për Shqipëri. Kishte një detaj interesant në informacionet të thuaj që shqiptarët ishin të përgatitur ushtarakisht, sepse si duket nga përgjimet ambientale apo nga përgjimet telefonike që kanë bërë autoritetet spanjolle, ka rezultuar që shqiptarët rezultojnë, të paktën këta personat që janë arrestuar tani, të jenë përfshirë në luftën e Kosovës. Kujtojmë që lufta e Kosovës është zhvilluar në vitet 98-99. Zona e Hasit ka qenë një zonë kufitare dhe nuk është një çudi që të jenë të përfshirë. Ka shumë banorë të Kukësit, të Hasit, të Tropojës që janë bërë pjesë e asaj lufte duke ndihmuar dhe në territorin e Kosovës. Po e përjashtoj mundësinë që mund të kemi të bëjmë me një identitet të ndryshuar, dhe thashë deri në momentin që do të verifikohen kur policia shqiptare do të bëjë i verifikimin e saktë që kemi të bëjmë me identitete reale të këtyre person, pra Dritan Gradica dhe Julian Deblini janë persona me identitetin e tyre të vërtet që nga territori shqiptar, atëherë do saksohet, do të thonë që janë këto persona dhe nga ai moment mund të fillojë pastaj dyshimet më mbrapa dhe hetimet për të kuptuar se kush fshihet mbas tyre. Por fakti që papritmas ka dalë një grup krejt i panjohur për me, nuk është hera e parë, pra siç ka ndodhur ngjarje që ne këtu i kemi denoncuar në Ekuator, në Kolumbi, ngjarja e para një muaj. Kjo është ngjarje e radhës që dëshmon edhe një herë që shqiptarët tashmë me të vërtet janë bërë një pjesë e rëndësishme e këtij zinxhiri të trafikut kokainës në tregun më të madh që është sot në botë dhe tregun më të fuqishëm Bashkimi Evropian. Do të shtoj edhe diçka me atë që tha Parruca në lidhje me pyetjen për parat, se gjendeshin aty. Keni parasysh që grupet kolumbiane, ose pse kartelet e Amerikës Latine, si ato ekuatoriane, si ato kolumbiane, si ato peruane, këto janë 3 vende kryesore të trafikut kokainës, për të maksimalizuar fitimin e tyre, kur krijojnë besim tek partnerët e tyre në Evropë, ata nuk u marrin para për mallin, pra për kokainën që blihet atje, por bashkë me ngarkesën që e merr një grup nga Evropa, ata nisin dhe një pjesë të vetën, e cila është pjesë e konsiderueshme, e nisin pa para, me të vetmin kush që pjesa që ata nisin duhet shitet me çmimin e Bashkimit Evropian dhe atyre t'u jepen parat e Bashkimit Evropian. Pra, ata përdorin infrastrukturën e grupeve kriminale në Evropë për të maksimalizuar fitimin. Pra, nëse 1 kilogram kokainë në Kolumbi mund ta blesh me 2.500, 2.000 deri në $3.000, ajo në Evropë me shumicë shitet nga 24 deri në 30.000 euro. Pra, imagjinoni se si rritet vlera e fitimit për grupet kriminale. Tek paraja, sepse ne përmes atyre që kapen, atyre që vriten, sasive drogës që kapen, kemi një ide pak a shumë gjeografin e këtij trafiku. Gjeografin e paras pastaj nuk e kemi të qartë. Ku shkon paraja? Një pjesë e këtyre që përfitojnë paran janë shqiptarë. Sa pjesë e këtyre parave kthehet në Shqipëri për tu investuar, për tu pastruar? Askush duket se nuk di shumë për këtë. Kjo është një problem tjetër, është problem i vjetër me Shqipërinë. Por Departamenti i Shtetit në raportin që sa ka publikuar ditët e fundit dëshmoi e përforcoi dhe një dhe dëshmoi që Shqipëria nuk e ka kapacitetet për shkak edhe të brishësisë të administratës që kemi ne, edhe të pamundësisht që kanë agjenci tona zbatimit ligjit për ta luftuar këtë natyrë kriminaliteti. Shqipëria vazhdon të konsiderohet një parajs për grupet kriminale për të pastruar para të cilat, sidomos para që vijnë nga kokaina, duhet keni parasysh që vijnë sasi të mëdha brenda një kohe shumë të shkurtër. Dhe problemi më i madh për grupet e trafikut kokainës është se çfarë do bëjnë ato me paratë që kanë. Dhe duke sjellë sasi të mëdha parash, sigurisht ato janë të interesuar të investojnë në biznese ku kërkohet sasi e madhe paraje, njëkohësisht dhe fitimi prej aty është i madh. Problemi i madh që kanë ata, theksoj edhe në raportin e Departamentit të Shtetit, ishte fakti që
si do t'i pastrojnë ato para? Shqipëria vazhdon ta ketë problem të madh remitancat që vijnë nga jashtë. Në ekonominë shqiptare ka shumë para kesh. Paraja kesh dominon në sistemin ekonomik që ka Shqipëria. Dhe duke parë në këtë prizëm, këto parat e ardhur nga kokaina deri tani rezultojnë kryesisht të investuara në aktivitetet që kanë të bëjnë me turizmin. Pra në komplekse turistike, në ndërtesa kryesisht hoteleri, shtëpi pushimi, vila luksoze, po ashtu të investuara në kompani ndërtimi në vitet e fundit ka marrë sërish një hovë të madh, edhe pse Bashkia e Tiranës e ka çuar 9% taksën fillestare të vlerës së ndërtimit për t'ia paguar bashkisë për qenë fillim. Kjo nuk përbën problem për grupet tilla kriminale, kjo mund të bëjë problem për firmat që merren vetëm me biznes ndershëm në Shqipëri, por jo për ta. Ata i disponojnë parat kesh dhe nuk kanë problem për ta investuar në këtë pjesë, pra në ndërtim, dhe ajo që ka rënë në sy vitet e fundit janë sidomos investimet që janë bërë në lojrat e fatit. Të gjithë mbajnë mend operacionin në fundin e 2013, fillimin e 2014-s, fundi marrëzis, por në fakt nuk rezultoi një operacion i cili i dha fund, thjesht ndryshoi. Marrëzia e fundit. Po, unë atëherë kam bërë një cikël emisione që quhet Marrëzia e fundit, ndryshoi duart e atyre që e kontrollonin këtë lloj tregu. Është fakt sot që ti mund të shikosh në Shqipëri ndryshe nga në Kosovë, ku është taksative 500 metro larg shkollave, 500 metro larg objekteve fetare. Në Shqipëri që në çdo cep pallati janë shtuar së tepërmi, madje përkundërse janë mbi 20 kompani të cilat nuk dihet punojnë me nipte sekondare dhe askush nuk është në gjendje të thotë me saksi se çfarë janë duke bërë ato, dhe janë duke konkuruar edhe kompanitë e ndershme ose ato që pagojnë taksa rregullisht në shtet, edhe se ky figuron një nga bizneset më fitimprurëse të viteve të fundit, biznesi i lojrave të fatit, në një vend të varfër si Shqipëria, dhe problemi tjetër është që ky lloj biznesi i ndihmon grupet kriminale që të pastrojnë para. Pra edhe nëse nuk fitojnë në treg, jo që shekun ato fitojnë dhe në treg, ato nëpërmjet bilanceve fiktive mund të pastrojnë, të egalizojnë para që i fusin Shqipërinë në rrugë kriminale. Dhe dua të theksoj edhe një gjë për të luftuar krimin të natyrë, pastrimin e parave dhe krimin ekonomik, që është gjithsesi krimi më i përhapur në Shqipëri. Të gjithë e dimë çfarë ka ndodhur me falsifikimet e tokave, e pronave, çfarë ka ndodhur me korrupsionin në administrat, me tendrat publik. Do të theksoj që vetëm drejtoria e krimit ekonomik në drejtorinë përgjithshme policisë shtetit referon në vit mesatarisht nga 4.000 deri në 5.000 vepra penale për krim ekonomik. Dhe mesatarisht çon nga 700 deri 1.000 persona të arrestuar në vit për krim ekonomik. Por përbërja e asaj drejtorie është fare minimale. Është një nga sektorët me përbërje me personeli më të vogël që ka policia e shtetit, me numrin e mjeteve më të vogël që ka policia e shtetit, duhet urgjentisht të kthehet në një sektor primar për policinë e shtetit, dhe po ashtu të rritet së tepër bashkëpunimi me shërbime të tjera inteligjencë, shërbim informativ, doganat dhe tatimet. Është sektor jetik. Vetëm gjatë javës fundit ne kemi folur për krimin ekonomik, për skandalin dhe piramidën që ndodhi te hidrokarburët me kompaninë Galf. Po flasim për raportin e Departamentit të Shtetit që thotë që Shqipëria është një paraqës për pastrimin e parave që vijnë nga krimi, ndërkohë ne janë duke ndjekur një seri abuzimesh dhe korrupsioni që ka ndodhur kryesisht me mineralet, me kromin në veri të Shqipërisë, ku figurojnë tmerrsisht administrator kompanish disa shtetas në fillim kinez, pastaj vinë ca turq, dhe 2 vitet e fundit del një serb që është në pak në 3 kompani më rezulton në zonën e Hasit, është një person, shtetas serb që se gjej dot askund. Pra, duke parë gjithë natyrë të kriminalitetit, të krimit ekonomik në Shqipëri, policia e shtetit me buxhetin që ka deri tani dhe me burimet njerëzore që ka deri tani, e ka pothuajse tërësisht të pamundur ti përgjigjet. Dikush që kishte mbritur, një huaj që kishte mbritur në Tiranë që në hyrje të avionit nga një qytet evropian për në Rinas, kishte parë policin me qenë dhe i shqetësuar pak, e kishte pyetur është për eksploziv, po kërkoni për kesh, i kishte thënë polici. Atëre është një nga metodat të përhapura në Shqipëri. Pra janë të shqetësuar edhe policit. Një nga metodat e përhapura, parat që vinë nga trafiku i narkotikëve të fortë hynë kesh në Shqipëri. Me valigje.
hyn kesh. Paktën unë kam ndjekur një rast, më falë, vetëm një rast, domethënë është shumë interesante, futeshin mesatarisht në javë 500.000 euro. E dini si i fusin nga Spanja dhe nga Italia me maunet, me trailerat e transportit, në kabinën e shoferit të maunes është një tubë aty që është perdja e cila mban shtratin ku flet shoferi kur bën pushim, kemi parasysh janë trailerat e mëdhenj, dhe brenda në tubin e saj prerje 500 të futura në tubë. Dhe futeshin në çdo 1 ose 2 javë nga 500.000 euro. Imagjinoni se për çfarë është shumë është fjalë. Mos harroni sa shqiptar lëvizin në ditë dhe mjafton të kujtoj vetëm shifrat që u dhanë dje në Komisionin Parlamentar që dhe në praninë e ministrit që kemi ne për në diasporën, që kemi mesatarisht 5.000 shqiptarë të arrestuar, të dënuar jashtë territorit të Shqipërisë, pjesa dërmuese e tyre janë për trafik narkotikësh. Artan, sa nuk kemi shumë kohë, maksimumi 2 minuta, shkurtimisht çfarë po ndodh me vettingun polici nga informacionet që ju keni? Është një temë ditëve të fundit. Sigurisht është faza përmbyllëse e dorëzimit të formularëve nga efektiva e policisë. Vettingun polici disa kanë ndërhequr, shumë pak kanë dorëzuar. Ne ende nuk i dim shifrat eksakte. Unë di që oficerë të rëndësishëm, pra ish drejtues policie kanë ndërheqen për një mirë arsye, sepse mbase nuk i kanë patur mundësinë ta justifikojnë pasurinë ose pronat që ata kanë. Por gjithsesi do të them që kjo si një lloj reforme dhe prandaj ne duhet kur flasim për shqiptarë që transportojnë ose kapën me 1 ton kokain, imagjinoni në çfarë niveli duhet jetë policia jonë që të përballet me këtë lloj niveli krimi. Prandaj së pari përpjekja për të shëndoshur trupën policore dhe pastaj të fillojmë operacionin është pozitive, vetëm problemi është sa më shpejt të mundur. Ndarja e vettingut në polici po bëhet në këtë formë, 300 janë oficerët drejtues për atë nivelit lartë, të cilët do kalojnë në filtrat të parët, 3.000 janë oficerët e nivelit mesëm dhe 9.000 janë niveli bazë i policisë shtetit. Pra, ajo që synohet më tepër të vihet nën filtr është 300 e parë e drejtuesve të lartë dhe 3.000 e dytë e oficerëve të nivelit mesëm. Ajo 9.000 e policëve të nivelit bazë, ku aty është dhe frika më e madhe, kemi edhe rastin ku përmend sidomos rasti i Fierit, i policit që vrau vetën në ambientet e komisariatit. Pra, niveli bazë nuk është në një objektiv i madh, nuk synon njëri të zbulojë një gjë të madhe aty. Pra, dhe ky panik nuk duhet të jetë në radhët e policisë, por me sa duke mos i sqaruar mirë është krijuar kjo situatë. Ndërkohë, si sa objektivi i këtij vettingu është filtrimi i figurës morale dhe i pasurisë që kanë 300 drejtuesit e nivelit lartë dhe 3.000 oficerët e nivelit mesëm. Këta janë koka dhe bërthama e policisë shtetit që do përballet me krimin dhe me krimin organizuar. Faleminderit Artan Hoxha që ishte në studio. Do të shkëputemi tani për publicitet dhe më pas do të jeni në shoqërinë e Ina Qirios vjen për ju rubrika Sport News. Shikim të këndshëm.